mjaftojnë pak element për të identifikuar një qytet. Kur përmendet Rozafa, Liçeni dhe Buna, të gjithve mendja u shkon me një herë te Shkodra. Por vendasit e identifikojnë veten edhe më thjesht, me dy ngjyra, kuq e blu. Gjimnastika është një nga disiplina sportive që ekipi Vllaznisë ka nxjerrë më shumë kampion historikisht, por pas viteve 90, ky sport ndaloi së funksionuari në qytetin e Shkodrës. Por, prej 3 vitesh, kjo disiplin po kthehet sërish në vëmendje, fal dëshirës së madhe të të rinjve për t'u rikthyer lavdisë së dikushme. Fëmijë nga mosha 4 vjeç stërviten çdo ditë dhe kanë arritur të marrin dhe medalje në kampionate kombëtare, duke ringjallur traditën e këtij sporti në Shkodër. Meri Islami është vetëm 8 vjeç dhe prej 3 vitesh stërvitet me ekipin e Vllaznisë. Mua më pëlqen gjimnastika se qyshe vogël, kur shikoja fëmijët të vegjët që bënin gjimnastik, i kam thënë mami që të mere me dhonë me gjimnastik. Si e kalon kohën me të mame? Në të se s'kam qëfar të bëj në shtëpi, bëj gjimnastik. Shumë fëmijë të tjerë si Meri, ta pasionuar pas gjimnastikës, stërviten çdo ditë nga trajneri Izmir Kashi, me ëndrën për të fituar medalje për qytetin e tyre. Gjimnastika është një sport shumë i bukur, gjithashtu edhe argëtues, por njëkohësisht dhe shumë i vështirë, duke parë fëmijët dhe të gjithë të tjerët që merren me gjimnastik, mendoja që pse të mos isha dhe unë pjesë e këtij grupi. Ëndra ime është të jem një gjimnaste shumë e mirë dhe pse të mos fitoj fshmijën. Me telefon nuk kam qejf sepse mund të dëmtoj sytë, ndërsa kur kaloj shumë kohë në gjimnastikë është më mirë që të ruash shëndetin. Ëndra ime është që të bëhem një gjimnaste, që të shkoj në Olimpik dhe të jem e famshëm. Trajneri Kashi po vion rrugën e babait të tij, Latif Kashit, kampion më parë me Partizanin dhe Vllaznin, për të stërvitur të rinjt pavarësisht vështirësive të shkaktuara nga COVID-19. Po vazhdojmë stërvitjen edhe në këto kushte të vështira, siç është situata pandemisë. Kemi përdorë metodika të ndryshme për marrëvajtjen e stërvitjes, që kemi bërë stërvitje online dhe stërvitje në natyrë. Qëllimi jonë është që të mbajmë përgatitjen fizike dhe të rrisim nivelin moral të çdo lloj sportisti. Për Izmirin e rëndësishme është që të rinjt të kenë aktivitet fizik, por shprehet se me shumë pasion po punojnë edhe për rikthimin e traditës së gjimnastikës në Shkodër. Qëllimi jonë kryesor është që të rrisim nivelin jo vetëm kombëtar, por edhe kombëtar. Për momentin vazhdojmë të mbajmë vendin e parë në ekipin kombëtar. Shohim së shpejti. E teksa futbolli në Shkodër po i rikthehet lavdisë së dikushme, gjimnastika është një tjetër disiplinë që premton se edhe në të ardhmen, sporti shkodran nuk do të mbetet pa medalje.